Situata në territorin e qarkut Shkodër është drejt përmirësimit, ndërsa temperaturat vazhdojnë të jenë të ulta, të cilat kanë krijuar ngritësa pothuajse në të gjitha akset dhe segmentet rrugore, që lidhin qendrat e bashkive me njësitë administrative dhe akset rajonale, të cilat janë të gjitha të kalueshme, por vende-vende rekomandohet ecja me zinxhir e përdoruesve të mjeteve. Gjatë ditës së martë, nga institucioni i prefektit, mbi bazën e një plani kontrolli, inspektimi është bërë në segmentin rrugor Shkodër-Koman dhe në hidrocentralin Koman. Qëllimi i inspektimit ishte për të parë nga afër punën e bërë nga kompanitë sipërmarrëse për mbajtjen hapur të këtij segmenti e njëkohësisht për të parë nga afër situatën hidrike në hidrocentralin e Komanit për parashikimin e prurjeve dhe shkarkimeve pas shkrirjes së borës. Ndërkohë, situata në bashkitë të tjera të qarkut Shkodër paraqitet. Në bashkinë Shkodër, aksi rrugor Shkodër-Bregilumit i bllokuar. Në malin Shosh ka rreth 80 cm borë. Aksi rrugor Bog-Qafthore theth i bllokuar. Në Qafthore ka rreth 130 cm borë. Ndërkohë, nga bashkia Shkodër vijon puna me forca njerëzore dhe me 4 fadroma të ujësjellës kanalizime për pastrimin e rrugëve urbane dhe trotuareve të qytetit. Në njësinë administrative Pult ka prani ngricash si rezultati temperaturave të ulta. Rruga që lidh njësinë administrative me qytetin e Shkodrës është e kalueshme me vështirësi, po punohet për mbajtjen hapur në mënyrë të vazhdueshme me një fadrom në rrugën e Kirit dhe shoqërohet me hedhje të kripës. Njësia administrative Shosh, në malin e Shoshit ka mbi 1 metër borë, ka prani ngricash si rezultati temperaturave të ulta. Rruga që lidh njësinë administrative me fshatin Kir është e pakalueshme me segmentin Mali Shoshit. Dy fadrome po punojnë për hapjen e këtij segmenti nga kompania kontraktuese. Në njësinë administrative Shal ka prani ngricash si rezultati temperaturave të ulta. Rruga që lidh njësinë administrative me qytetin e Shkodrës është e pakalueshme nga bllokimi në malin e Shoshit. Bashkia Malsi e Madhe. Sipas informacioneve nga sektori i emergjencave, pranë kësaj bashkie nuk ka probleme për bllokimin e rrugëve nacionale dhe atyre rurale që lidhen me njësitë administrative.